Përshëndetje të dashur miq të emisionit Një çaj prej shtëpisë. Ja ku po ritakohemi edhe sot bashk. Shpresoj që keni kaluar ditë të bukur tashmë që po na fillon pranvera, ditët janë më të lezetshme. Dalim, gjezdisim, bëjmë qef me familjen, kënaqësi pafund me shoqërin. Na vijnë ato ditët e ngrohta të partive, domethënë që do bëjmë super jetë. Sot është çaj vërtet i Një çaj prej shtëpisë sepse un kam ftuar për çaj një komshi. Dolu mi qik nga komshit. Ta është komshit, ta është ajde komshit, ta është pimi qajde, bëmi qik mua bet, kam komshit unë këtu. Gjithat komshit, ka dhenë gjithat kontribut me vetëm duke që 20 vjetë, që ta është mos të thras komshit unë për qaj. Bëmi qik ta është e theme me komshit unë, qa ka bo, qa s'ka bo. Po jo, po e ka dekoru dhe kryetari komunës. E ka qujtë të pari në vëndit, të me thënë për punën që bënë vërtet është i pari, po se kush është ky komshia, ne do t'a zbulemi në t'atë vazhdim, bëhet fjallë për Driton Halimin. Driton, unë t'falenderoj shumë që pranoj ftesën. Këto tani habite, këto shikues të mi, thot ky pse ka qujtë komshi. Komshi, sepse unë jam poshtë, Driton një është lartë. Kështu që kur e nxjerr kokën balkon e shofu. Driton, faleminderit që pranoj ftesën dhe je pjesë e emisionit Një çaj prej shtëpisë. Faleminderit edhe ju për ftesën, kënaqësia është ime, e imja të jem këtu pranë jush në këtë emision. Unë njëherë jam shumë i lumtur që je 20 vjeç dhe shoh te Driton një pozitivitet, një dashuri, një mirësi. Çniti kaq djali i mbar, kaq djali i mirë, kaq djali i urtë me këto sportet luftarake, me këto trafmet. Si fëmi i vogël, isha shumë i lëvizshëm. Po? Edhe kisha shumë energji. Edhe gjyshi vendosi që të merre me sportin e karates, më regjistroj në një klub të karates asaj kohë. Edhe e kam vazhduar deri më tani dhe nuk e kam ndërmend që ta lë këtë sport, se më pëlqen shumë, ka pëlqejt. Si i vogël, më kanë pëlqejt në përgjithësi sportet luftarake, por nuk isha ndonjë ofertë nga ndonjë sport tjetër, gjyshi më propozoi karate, edhe vazhdova me karate dhe ja ku jam sot e kësaj dite. Sot gëzon të jesh i pari i vendit, të paktën në këtë pjesë. Sa fëmijë jeni? Jemi unë dhe vllau. Vllau është futbollist. Do me thënë të dy pjesë e sportit. Vllai më i madh, më i vogël? Më i madh. Më i madh nga ty. Po. Cilat kanë qenë këshillat që ke marrë nga vllai si fillim, pasi që është më i madh? Me vllain stërvitemi zakonisht bashkë, kur kemi kohë stërvitemi bashkë, këshillat gjithmonë e këshillojmë njëri tjetrin, si vllau me vllaun. Kjo është. Do të gjithmonë jepni ato këshillat të para. Më thuaj çfarë privileg dhe çfarë kënaqësi ishte të dekorohesh që ne e përshëndesim. Dritoni është djali i cili u dekorua nga kryetari i komunës së Tetovës ditë më parë, me cilin çmim u dekorove? Nga kryetari i komunës u dekorova si sportist i dalluar i qytetit të Tetovës për vjetorin e komunës së Tetovës. U mbajt një manifestim, një event dhe isha unë prezent dhe u dekorova me çmimin sportisti dalluar i qytetit. Ishte gjë e bukur, besoj edhe për familjen. Ishte shumë kënaqësi. E prisje këtë çmim? Po, e prisja realisht, se ka kohë që unë jam sportisti i qytetit, kam marrë pjesë në për shumë gara të ndryshme dhe asnjëherë nuk jam vlerësuar. Po falë kryetarit të ri të komunës së Tetovës, arrita që... I gjurmoj. Po, i gjurmoj sportistët e vërtet që ka duhet të zgjidhe. Dhe e bërë një vlerësim të duhur, mendoj. Jo se isha unë aji, por me të vërtet është një vlerësim i duhur, se më parë nuk jam vlerësuar, e tani që është në krye kryetari Kasami, kam një respekt ndaj ati dhe gjithashtu edhe ai ndaj meje. Tani ti merresh me karate. Po. Je kampion, je nën kampion. Si arrite në gjitha këto tituj? Unë jam kampion i Maqedonisë, nën kampion Ballkanik dhe i plasuar në vendin e 7 në kupën botërore në Kroaci. Jam disa herë realisht kampion i Maqedonisë. Kam arritur deri këtu vetëm me punë, me stërvitje. Kjo është ajo e gjitha që mund t'a them se kam arritur deri këtu. Është një kënaqësi të jesh një kampion i Maqedonisë në këtë vend. Kjo është. Privilegj për ty, Dritoni flet me shumë dashuri. Bën palestër? Po. Pasi që ato pyesin, thonë pyet e këtë që meret me karate, a bën palestër. Pa tjetër, i kam stërvitjet e me program, du me thonë. Për publikun më gjërë, si është dita e një karatisti? Dita e një karatisti, herët në mëngjes zjojmë, zakonisht zjojmë në orën 7, bëj stërvitjen. Po, në orën 7. Bëj stërvitjen,
Stërvitjen e mëngjesit, mbarë që si e kam në program për ushtrime fizike ose ushtrime kondicionale, mbarë për këtyne dyjave. Pastaj jam edhe student në pranë Universitetit të Tetovës, studioj kulturë fizike, edhe kjo në lidhje me sportin, po. Edhe gjatë ditës jam në fakultet, në mbrëmje përsëri bëj stërvitje karate, dhe kështu është rutinë e imja. E përditshme. Po, e përditshme. Pastaj merresh edhe çike me palestër? Po, patjetër, edhe me palestër. Ushtrimet fizike i bëjmë. Ushqimi duhet të jetë reduktuar apo jo? Po, patjetër, gjëja kryesore e një sportisti është ushqimi, ajo që shumica e kanë problem se te kjo pjesë e ushqimit ka një kosto. Dhe shumica e kanë problem, por me vërtet duhet ka shumë rol të madh ushqimi i një sportisti për të bërë një trup të shëndosh ashtu siç duhet. Atë trupin që dëshiron ai. Po, patjetër. Normal, tani kostin e jetim në ditë vështira dhe ndoshta shumë e kanë ëndrën tënde, por nuk munden ta realizojnë. Pas i merresh me sporte luftarake, a je ndjerë ndonjëherë i paragjykuar nga ky sporti që bën ose nga natyra e sporteve që bën? Ndihesh i paragjykuar apo janë njerëzit ato të cilët e mbështesin këtë drejtimin tënd? Po, ka njerëz që e mbështesin dhe që më kanë mbështetur gjatë gjithë kohës. Ka disa që më parë, para fillimet e mia, kur sa po... S'te kanë besuar ti? S'me kanë besuar, realisht po. Edhe në fillimet e mia më thëshin, po, pse me karate? Dish, karate është një sport që nuk ka shumë benefite dhe shumë të ardhura materiale. Edhe gjithë më thonin, pse bash karate? Në dishë se shumica e të rive tonë fokusohen të këfutboli. Po. Sepse nëse arin me futbol, ke një jetë më luksoze, ta them. E muaj gjithë më gjikonin, më thonin, sepse me karate? Por e bëja për qef, e bëja se kisha dëshirë, ndjeja një shpirt të rehat shumë me atë sport kur e bëja. Dhe tani që kam arritur pak sukses, edhe ato që dikur më thonin sepse, sot po më përkrajin, edhe ndjejën krenar me mua. Merresh për ditë me karate, a katërit të cilët janë të interesuar të merren me këtë lloj sporti, se të pak të në ti e prek vetë me dorën tënde dhe e shesi e situata? Po, katëri që interesohen për karate, në Tetov ka dikun të tre klube të karates. Kanë mjaftu e shumë në zënës, funksionon është një sporti që praktikohet në qytetin tonë. Kjo është. Do me thënë janë të interesuar të rinë, pa marë parasysh situatave, kjo më pëlqenë. Tek dritoni shof një loj besimi, pasi që të gjithë të rritë më tash kanë humbur të gjithë. Shumica të rinjve kanë humbur besimin e jo zjedhin vëndet e jashme e tjere tjere, ndërsa të dritoni shof një loj besimi për të zhvilluar sukseset e tia në vëndin e vetë. Kjo është një gjë që balafaqohemi qdo ditë në sportistët, sepse vjen në një mosh, diku të mosh është 17-18 vjeqare, kur jenë në shkollë të mesme, ku shumica e sportistëve dorëzohen dhe largohen nga sporti. Shkaku i kushteve, i mjeteve, të ardhurave, se vjen një mosh që ti duhet të kesh një parën tënde, që dalësh, por realisht nuk e ke, sepse fokusohesh të sporti, dhe sporti vetëm të merë. Në sport duhet të japish gjithë shka për të marrë ditë shka. E kjo është ajo që sportistët shumë herë, sidomos në vendin tonë, që nuk kanë mbështetje, dorëzohen në atë mosh. Falë Zotit, unë i kam pasur mundësit dhe ridikund dhe jam munduar me gjdo kusht që unë mos dorëzohen. E kam kaluar atë fas dhe shpresoj që edhe në të ardhmen mos dorëzohen dhe mos dështoj në sport. Munduam që ta vazhdoj dheri sa të kemë fuqi. Mos dorëzohem, tha dritoni, dhe shumë këmbëngullë, sinqerisht unë të përgëzoj për këtë këmbëngullë që paske, dëshirëm për sport, sepse sporti është një lloj arti, dhe arti po që se nuk e pati dëshirë, atë nuk mundesh të kesh sukses. Dritoni, pas kuintave, më dhuroj një libër dhurat, një libër që shkruan të jesh i pari, që është botuar nga Sadia Aliti dhe Shaban Sinani, nëse nuk gabohem. Gjëtë të cilët flasim për Arlind Huseini brënda në liber. Arlind Huseinin e përshëndesim, tash Arlind i gëzon titullin e drejtorit Palatit Kulturës të Tetovës, por njëkosisht edhe trener i dritonit për i cili ka arritur gjitha këto suksese. Do më flasësh pak për Arlindin, sa është e vështirë të punosh me Arlindin? Nuk është as pak e vështirë të punosh me Arlindin, realisht është knatësi që të kesh një trener si Arlindin. Kam diku të 7-8 vite që jam në klubin e karates Fati, një klub që e kam dashur gjithmonë,
gjithashtu edhe trenerin, një trener që ka mësuar shumë çka nga ai, si në, në pjesën e karates, ashtu edhe në, në jetën e përditshme. Këshillat e ati gjithmonë më janë benefite për mua. Marlindin kemi, kemi një raport shumë të mirë, gëzëm një raport shumë të mirë, kjo është libri i klubit, e, klubit tim të karates kë ushtroj, dhe me thënë i klubit karates Fati. Dhe ta prun ati si dhura që, që të njësh më, më afer nga me sukseset e klubit ta. Shumë falemderit, sinqerisht, unë jam shumë shumë i lumtur edhe e ka shkruetur me respekt për Tiranin, unë shumë sinqerisht të falenderoj. Driton, kushta ka vënë emrin, shumë emër të bukur paske. Gjyshi. Do të thënë me gjyshin një super marrëdhënie. Po, patjetër, me gjyshin kam pasur një super marrëdhënie ashtu si e the ti. Gjithmonë kemi qenë afër njëri tjetrit. Prej i vogël, ai më ka shoqëruar gjithmonë edhe në stërvitje kur jam stërvitur asaj kohë, gjithmonë ka qenë me mua me orët e tëra aty në në palestër. Edhe ai nga ai e kam edhe edhe emrin që gëzoj sot. Cili është momenti më i bukur që kujton ti me shumë dashuri? Cili është momenti që Driton e vlerëson më shumë deri në këtë moshë që ka arritur? Gjithmonë jam krenar për, për sukseset që i kam arrit në sportin e karates. Ajo që gëzoj më shumë është se unë jam një, një i ri i veçantë që kam marrë pjesë në kampionatin botëror të karates, që rallë kush e gëzon këtë, këtë arritje. Unë e kam prek atë ndër se kjo kampionati botëror është ndër e çdo sportistit. Ëndër e gjithë sportisti që të kualifikohet në kampionatin botëror. E unë atë ëndër të më drejtën e kam prek një herë, kam shkuar, kam marrë pjesë në atë kampionat botëror, i kam plëcuar kriteret edhe kam marrë pjesë, me, me shpresë se herën tjetër të kthehem me një medalje botërore, do zoti, dhe kjo është ajo që më bën krenar gjithmonë, se unë jam ai që kam marrë pjesë në, në një kampionat botëror. Ti vërtet që nkeri i veçantë, ajo që të dashur shikues që ne shohim tek Dritoni nuk po ta bëj qefin, por sinqerisht jam shumë i vërtet. Mosha 20 vjeçare që ai posedon, familja ajo që duhet të jetë shumë e fat që ka një djalë kaq të suksesshëm, por realisht dhe kaq të përbër bukur, pas ke shumë kulturë, pas ke shumë botë, jam shumë shumë i lumtur që studioja ime pasurohet me të rinj të cilët ndjekin këtë lloj kulture. Dhe vërtet e falemderimi shkon për kryetarin e komunës Bilal Kasamin që paska ditë çfarë të vlerëson, sinqerisht. Krenoj me veten se qen ke yll fare. Ku e shikon veten për 10 vite, se ti mund të ta bëj këtë pyetje? Për 10 vite, siç e kam parë, është synimi i çdo sportisti është kampionati botëror dhe olimpiada. Të marrësh pjesë në një kampionat olim, në një në, në olimpiadë dhe të marrësh një medalje në olimpiadë është gjë shumë e vështirë për të arritur deri atje. Realisht shikuesit, njerëzit tjerë shohin vetëm pjesën pozitive të një sportisti, shohin vetëm vetëm medaljen e sportistit, por pjesën tjetër se si ballafaqe. Sa lodhje ka deri te medalja? Sa lodhje ka sportisti deri tek ajo medalja nuk e shohin, çfarë sfida, me çfarë sfida ballafaqohet ai sportisti deri tek ajo medalja nuk e shohin. Atë gjë e din vetëm sportisti, edhe të afërmit të sportistit, familja, do me thënë. Ëndra ime është që të prek olimpiadën, të sjell i vendit tim një, një olimpiadë, një medalje olimpike. Shpresoj që, që kjo ëndër, ose ky qëllim të quaj më mirë të bëhet realitet, jam i fokusuar në atë drejtim, shpresoj që, që të arrij. Driton, a ndjen shokët më gangsta afër teje, do të thënë që kanë shokun karatist, ke parasysh kur dalin në për qytet, jo po ti ngacmon dhe kush e kemi Dritonin nes. E përdor Dritoni dhunën kështu apo thjesht për e ke vetëm për loj? Jo, Dritoni është një tip shumë i qetë. Jo, me të vërtetë shumë i qetë. I largohem shumë munduam që largohem këtyn e konflikteve, pa marr parasysh se kam pasur shumë provokimi se në për qytet se hajt se ki karatist ose diçka tjetër, por me të vërtetë ju largohem këtyn e problemeve, jam një tip ekstrem i qetë, sa që kur më shikojnë në rrugë edhe nuk ju besohet se, se jam karatist. Por pastaj e kuptoj. Bravo, Dritoni, bravo. Sinqerisht, është djalë shumë pozitiv dhe unë vërtet më falë shumë dashuri. Është emisioni aq relaksu sot, sa që unë theme vetën time tani, po mendoja që mos ikin fare, trim këtu, bëj mua bet, Dritoni që ka ju. Dhe një qaj. E pra dhe e pin qaj, se harovat të të pyes. Po, e pin qaj. E, po, shumë bukur. Atëherë, ne do e bëjmë gëzuar me qaj. Po, gëzuar. Për të gjithë shikuesit e mi.
besoj që edhe ato kanë marrë çaj në shtëpitë tyre. Qëllimi është dritonë që të falim sa më shumë dashuri, ëh, qëllimi është të japim pak më shumë energji sepse po kalojmë ditë vështira, jo pandemia, jo tash kjo ekonomia, çfarë janë këto, jo lufta, dhan çdo ditë po bëhet një lloj mërzitje shpirtërore. Edhe unë së bashku me stafin tham, hajtë bëjmë një diçka të bukur, se kush bën gjërat bukura në ditë vështira, ka një diçka, se në ditë bukura po të bëjmë gjithë. Kjo është intereson në ditë bukura. E pra të lutem. Tani vazhdojmë me pyetjen e radhës. Për vetëm se karates, ke hobi të tjera, se nuk ma mërmëndja, tashmë ti e ke bërë këtë gjë kryesore tjetës, a? Po, karaten. Po besoj që ke dhe hobi tjera. Ta them drejten, jam shumë i fokusuar në sportin e karates, sa që nuk mundem edhe të bëjnë ndo një punë tjetër, të fokusohem dikun tjetër përpos sportit e karates. Jam tashim një profesionist dhe gjdo ko mundohem t'ja kushtoj karates, në analiza, në gjëja tjera. Nuk mund t'a them se kam një hobi tjetër përpos sportit, se me të vërtet këtë ko, këto vite e kam caktuar ashtu një vetes një synim që këto vite do merem vetëm me karate. Këto vite ja kushtoj vetëm karate. Pastaj, pasi ta mbaroj karierën, do kem besoj ko për shumë gjona tjera dhe ndështë do kejoj ndë një hobi tjetër. Po. Bukur. A je ti a ideali që unë kam parë në përjetë sociale këto të karatiste që hapin dritare në mëngjese, e marin ata ajrin, pastaj bëjnë ushtrimet e mëngjesit, apo nuk i praktikon, këtë e më i thjeshtë? Po, realisht do njerë i praktikoj. Bëj, kur kam pushim ma të ditë, nuk mund të rinjë në shpi, ose dal nga afe, po shkoj bëj një ecje këtu në qytet në përmalë, zakonisht bëj ecje, më pëlqen shumë ecje në përmalë, dhe zakonisht bëj ato ecje në përmalë, dhe marë një energji pozitive. A do mëftosh një ditë të agjirojmë një trenimin tëndë? Po, pa tjetër, me shumë të shikë. Cila është fjalla më shumë që të thotë profesori gjatë trenimit? Cila është fjalla më shumë që më thotë? Nuk mund të veqojnë dhe një fjallë, se zakonishtë punojmë aty. Përveç se stërvitemi, ne punojmë, korrigjojmë njëri tjetëri, stërvite treneri në korrigjon neve, dhe nuk kanë dhe një fjallë që më thotë zakonishtë. Ga cili nga prinderit ke marë më shumë? Nuk mund t'i ndaj nga të dy. Nga të dy, ja? Nuk mund t'i ndaj. Babi këtë do më shumë. Vëlla unë si futbolista, apo dritoni si karatist? Vëlla unë si futbolista, apo dritoni si karatist? Nuk do i ndante. Nuk do i ndante, da. Vëlla unë si kalon me sportin? Shumë mirë, tani luan një ekipë në ligë të tretë. Në cilën ekipë është vëlla jotë? Në quhet Arsimi. Okej, perfekt. Aty për momentin është në atë klub. Dhe me thëmë, familja Halimi dhe në nëzirë në sportist pa fund. Po, dhe qojmë në të ardhme. Kjo është e bukur, asin që rishtu, njëm shumë e lumëtur që ke gjithë të pasion, gjithë të dashuri. A ledzon libra? Po, ledzoj. Ledzoj libra zakonisht. Tani jam duke i ledzoj një libër të Donald Trump, mendosi një kampion. Oh. Dhe është një libër që me të vërtet më pëlqen shumë. Jam ka fundim, ka përqyrë me të vërtet shumë edhe kam suar shumë për ati libri. Qëfar gja rritur të kuptosh bërënda ati libri, sepse Donaldi është vërtet një kampion? Po, me të vërtet kam suar shumë se spjegon shumë gjëra të bukura. Ndë njerë kërë realizuar atë libër, mendoj se gjithat libër ma ka kushtuar mua. E gjen veten? Po, e gjen veten atë shumë sa që e thema atë fjallë. Me të vërtet më ka përqyrit shumë. Më pëlqen fakti që ja ideali që lezon libra, djalë punëtor për vetën tënde, dhe me thënë, ne kur shikojmë njërës të sukseshëm, temi po, si ka arritur. Për të arritur suksesin, shumë bukur e tha dhe dritoni, duhet punuar 24 ora. Jo, e cila del në skenë që është vetëm 20 minuta apo 30 minuta, ka një super lodhje të atyre 30 minutave që ndoshta kushtojnë ditë, muaj, javë. Kështu sidomos sporti luftarak që ka dritoni, është vërtet sport shumë i lodhshëm. Sa janë të interesuara femrat të meren me karate? Femrat, ka edhe femrat të interesuara, në klubin ton ka edhe femra, jemi përthoj se të barabart në numër, ka edhe femra edhe meshku që ushtrujnë, janë të interesuara mjaftueshëm. Kjo është. A do kështë marë për grua një vajzë karatiste? Po, pa tjetër, pse jo, me shumë dëshirë, bile ne e kërkojmë atë. Ne e kërkojmë atë. Dy karatis shpi. Po. Do kalonit më mirë, se do kuptonit njëri tjetëri. Po.
Tani njerëzit thon pyete po kush do përdor të thon më shumë po pse duhet përdorin dhunda? Shikoj këta janë përfaqe, pse duhet përdorin dhunda? Ashtu është. Dritoni, më the që jemi studime në pjesën e Universitetit të Tetovës. Kultur fizike. Kultur fizike. Cili vit? Viti i dytë. Viti i dytë këtë vit. Do më thënë edhe një vit, edhe përfundon bacalorin, pastaj... Edhe dy. A, ju e keni 4 vjeçar? Po, e kemi 4 vjeçar. Edhe pastaj mo, do nga bësh o profesor o... Po, shpresim, shpresim, jemi në atë drejtim, gjithashtu shpizoj rastin që ta përshëndes gjithë stafin e Universitetit të Tetovës, që me të vërtetë më kanë mundësuar shumë gjëra dhe asë njëherë nuk kam... Se zakonisht jam në përgara gjdo javë, gjdo vikend edhe nuk kam pas asë njëherë një penges të tilë, diçka gjithmonë kam qenë i hapur në bashkëpunim me profesorët. Për ty dhe për stafin një kosisht, sa është privilegj që një student i tyre të gëzoj të gjitha këto suksese dhe gjitha këto të mira që i falen njëherë para nga fati, si kjo është edhe që është i fati qik, nga jeta, por edhe nga forca që a i dhëronë gjithdo ditë për të arritur këto momente. Êshtë, për mua, normal është shumë privilegj, po edhe në universitetin tonë këto gjëra vlerësohen, sidomos në degën e sportit, vlerësohen shumë sportistë, gjithmonë janë të mirëse ardhur për çdo gjë në universitetin e Tetovës. Unë e kam gjetur derën hapur gjithmonë. Besoj që edhe sportistët tjere kanë po të njëjtën gjë. A ka pas momente që je lodh nga kjo rrugëtim i jetës që e bën edhe i ke thënë babit ose vllajt një natë para gjumit që unë do e lik këtë rrugë? Ja shok të mi qa bëjnë ikim parti, bëjnë qef, dalim pin kafe, unë në të shmënda. Më ka ndodhë shumë herë, ta them drejten. Sidomos, ne sportistët, personalisht tashi unë, kam zgjedhur kategorinë më të ullët në karate. Është minus 60 kg, për senior, do me thënë. Është minus 60 kg, ka kategori tjera, pas e minus 67 e të naltë. Unë kam zgjedhur atë më të voglë, në shkaku se kam qenë me i voglë në trup, në gjatësi, dhe më është përputhur më shumë ajo. Por të ambashat kategorit që të qëndrosh gjithmonë në minus 60 kg, është shumë vështi. Shkaku se kryon mosh, rritesh, dhe minus 60 kg është shumë vështirë. Edhe ne, unë si sportiv, gjithmonë jam në dietë. Shumicën e kohës jam në dietë, kam shumë kujdes me ushqimi, dhe kur vjen ajo periudha e garave, nisën një dietë pak më strikte, dhe ato momente, ato natë, unë thëmë dojlo karatën. Dojlo karatën, se nuk mundë e më. Kure shikon atë shoku nga KFC-ja që të zjerë në aja të sandviçin, hamburgerin. Po, e, sidomos të rjetët sociale e kohën e fundit. E, po të mërë me karatë unë? Rjetët sociale e kohën e fundit qojmë shumë qka, edhe bashkë në të moment kur jam në dijetën, në mas të rikë dhe delë të qka. Ta pëtë me sy ajo. Ajo më lodhen shumë, realisht më lodhen shumë, por gjithë se si, kalej. Besoj që dieta është edhe një lloj kulture, por është edhe mirë për shëndetin, pasi që unë të gjithë u japë për rekomandime që është e bukur për shëndetin dieta, po unë për vete jam, kam kaluat një vitit, edhe këshu që gjithë ditë them, do ha dhe sot dhe nesër, mo, kismet, filloj, do bëm se edo media, dhe më thënë, edo televizionit t'i është këshu. Do jenë edhe une, pasi i kale garat edhe duhet përsërit ta mbajat njëtën pesh, kupton, edhe them do ha dy ditë, edhe më nuk ka, por e ditit asë gjatë një a, kupton, ditit, pas të ajtët e sotë dhe nesër, edhe realisht filloj javën tjetër me dijet. Këtë fundjavë ishte e bukur, atashti të tregoj një batut, dali mund me bashkëshortet tjetër për qef këshu, edhe tashti të tavolina tjetër, kështë ashtu që janë këto si tip meze që i bëjnë këshu me qepët regullume, me këmbë pule. Ta shumë kësha ngrën drek, kësha ngrën dark, prapo ngrën shpi, edhe kalona i kamariri me ato këshu, po e disë ke parasysi ajo tek Tomi dhe Jerry a i qeni që ngrën kokën ku kalon, edhe kalona i kamariri me ato. Tha, bashkër dhe tha, lutem shumë. Ke ngrën thata në shpi, tha, bol më thata ni, se le nëmë. Tha, jo, vetëm i pash, nuk e ngrën. E pukë. Driton, pa tjetër që për një karatist, trupi është aji cili vërtet, jo vetëm karatistët, për në përgjithsi sportistët, trupi është aji cili veçon nga njerëzit e tjerë. Unë jam shumë i lumtur që ti nuk e përzjedhur jetën e klabeve të natës, po ke përzjedhur jetën të jesh dikushi. Dhe kur dritoni do të arri atë kulmin që unë shpresoj që të arrish, për ty vërtet do tjetë vlere madhe, sepse të marrësh vlera, të marrësh tituj, të marrësh çmime në moshën që keti, në me thënë të gjithë sportistët,
Pa marë parasysh në vëndin tonë se sa mbështesim njëri tjetrin, apo nga sfera muzikës, apo nga sfera artit, apo nga sfera e kulturës, duhet të ndihemi krenar kur një shqiptar si Dritoni, i cili është 20 vjeç, ne po na zbar në fytyrën, po na në vende që ai udhëton për të luajtur në sportin e tij karate, tregon kulturën e Tetovës, ato njerëz të cilët nuk e kanë njohur Tetovën, fal prezantimit të Dritonit e njohin këtë qytet, do të thënë njerëz të cilët janë të ri, me ambicie të mëdha dhe me dashuri shumë të madhe, në vendin ton mund të korin sukses vetëm me mbështetjen e të cilën u adhurojmë, apo jo Driton. Përndryshe, ato nuk do e gjejnë veten edhe do të na ikin. Kështu që për të ndenjur të rit këtu duan të marrin dashuri, duan të marrin mbështetjen ton, për qafimin ton të ngrohtë të sinqertë që nesër ne të krenohemi me fytyra të cilat neve do të na e ndrisin edhe fytyrën tonë për vendet në të cilat do marrin pjesë, sepse nga ambicia e Dritonit dhe nga puna e madhe që bën trajner Alindi, unë pash që Dritonin do ta kemi në lojrat më të mëdha qoftë edhe botërore. Sigurisht jam shumë i lumtur që je pjesë e studios time dhe vërtet unë personalisht nuk po ta bëj qefin, por të vlerësoj shumë. Shumë faleminderit e shpresoj që siç e the ti, më parë do ta dërgoja një mesazh prej këto gjithë institucioneve që të mbështesin të rrit, se ka shumë të rrit, kemi shumë talent, vendi jonë njihet për, sidomos ne shqiptarët njihemi për sportet luftarake, ne kemi shumë njërës të sukseshëm, kemi Enver Idrizin që është kampion botëror, kemi Shaban Tërstenën që është kampion olimpik, kemi Shaban Sejdiu, një që është medalist olimpik, kemi shumë, e kemi një hap, jemi një hap para me sportet luftarake, po edhe në përgjithësi me sportet tjera dhe shpresoj që institucionet të punojnë më shumë me të rinjt, të mbështesin të rinjt, se nga ne mund të korin shumë suksese. E vërtet. Ne jemi ato sportistët, jo rastësisht thuhet se janë ambasadorët e një vendi, ata përfaqësojnë vendin ku janë, nga vinë në për gjithë botën, unë e kam patë në vetën time, se këtë shtetë e kam prezentuar në garat më të mbëllaj, që aty nuk do e përfaqësojt asë një politikan, asë kush tjetër besoj, përveç se një sportisti që mund të arrije aty dhe të ngrene një flamur të një shteti. Kjo është e bukura, prandaj edhe unë e thashë që mbështetja dhe dashuria ndaj të gjithë sporteve, jo vetëm sportet luftarake, po të gjithë unë kam patur edhe të mysafir të tjerë tëftuar, të cilët janë marur me kickbox, kam patur futbolist, do me thënë Tetova gëzon shumë talent, si në sferën e muzikës, si në sferën e artit, vizatimit, sportit, si në sferën e shkrimit, do me thënë, janë aq shumë sa që po që se ne të dhurojmë mbështetje çdo ditë edhe ta duam njëri tjetrin për suksese që ato kanë, ne do të kemi kuadro jashtë mase bukur të ndërtuara, por njëkohësisht edhe njerëz të cilët do të japin shumë Tetovës dhe të njihet Tetova ashtu siç njihet në vendet e tjera, vendi i kulturës, vendi i shkollave dhe vendi i dashurisë. Driton, unë jam shumë i lumtur që ishe pjesë e emisionit tim, u shpresoj që të kem prapë sepse ti sa po ke nisur në rrugtimin tënd të jetës, Dritoni, uroj që do vi edhe shumë herë në emisionin tim dhe një çaj përshpisë është vatre të gjithë juve të cilët dëshironi dhe keni çfarë të promovoni. Sinqerisht jam shumë i lumtur që të njoha dhe të uroj shumë suksese, jo vetëm me vlerësime nga kryetari i komunës, po edhe nga kryetari i shtetit. Shumë faleminderit, kënaqësia ishte ime të jem këtu pranë jush në këtë emision. Shpresoj që vlerësimi të vazhdoj, unë të vazhdoj me sukseset e tjera, ndërsa institucionet të bëjnë punën e duhur në mbështesin e veterive. Të lutem Driton, e meriton. Të dashur shikues, ishte gjitha kjo çfarë ne kishim pregaditur për ditën e sotme. Ne do të vazhdojmë përsëri nesër, ditën e ardhshme, me të ftuar të tjerë. Ju që ndroni besnik të pestradës, kënaquni, dëfrehuni, larg luftave, larg tragjedive që po na ndodhin, vetëm me muzikë dhe kënaqësi kalon jeta. Unë deri ditën e nesër me ju uroj të kaloni bukur me familjen edhe mirë mbetshit.